Ky operacion vjen po ashtu me të njëjtën metodologji si operacioni i energjisë elektrike dhe si operacioni i ndalimit të uzurpimit dhe ndërtimit palishëm në teritorin Republikës së Shqipërisë. Bazohet në eksperiencën e këtyre 18 muajve, bazohet në gjithë analizën e imët të bërë në sektor dhe bazohet dhe në një projekt shumë të qartë që nuk do të ndalet njësoj siç nuk janë ndalur dhe nuk do të ndalen as dy operacionet e mbarshme që përmenda. Nuk do të ndalet sepse betejë me grabicit e pasurisë tonë kombëtare dhe me mashtrusit që ushesin qytetarëve naftë të një cilësie të papranueshme duke u dëmtuar prej kaq shumë vitesh investimin e tyre në automjete, është një betejë jetike për ekonominë kombëtare dhe për ekonominë e familjeve tona, po është një betejë jetike edhe për cilësinë e mjedisit ku jetojmë.